Unë jam Erisi Bërshimi, aktiviste dhe bashkëpunëtore me organizatat e shoqërisë civile. Prej 2 vjetësh jam përzgjedhur si gjyqtare në Redebate. Sepse të debatosh është një mundësi shumë e mirë për të thënë fjalën tënde në mënyrë demokratike dhe qytetare. I jep mundësi njerëzve njëkohësisht që të dëgjojnë dhe të vlerësojnë në bazë argumentave. Debati është një mundësi dinjitoze për të marrë vendime të shëndetshme. Sepse të debatosh për arsimin është një mundësi shumë e mirë për të ardhmen, për një arsim sa më cilësor dhe sa më gjithëpërfshirës për të gjithë. Kur themi Redebate, mendojmë energji, dinamik dhe vendimarrje të shëndetshme.